ngjarje tepër trunditë se Iriu vre të dashur shtatzan live në rrjetet sociale për një arsye tepër shokuese. Një ngjarje trunditëse ka ndodhur në Rusi dhe ajo është raportuar nga mediat e huaja. Një 30 vjeçar ka vrarë të dashurën e tij shtatzan live në YouTube. Ai është paguar 1000 euro nga një shikues për ta torturuar atë. 30 vjeçari e kishte nxjerrë në balkonin e shtëpisë me të brendshme në nën temperatura 90 dhe nuk është përpjekur ta shpëtojë as kur ka kuptuar se ajo ishte duke vdekur. E dashura 23 vjeçare ka vdekur nga hipotermia në shtëpinë e tij në fshatin Ivanovka afër Moskës. Ai është dhënë në prangat e policisë, njofton Daily Mail.